ju përshëndes të gjithëve nga studio e Alba Televizionit. Imi pra në rubrikën Art, Kultur, Debat. E pikërisht në fokusin e emisionit të sotëm, kam të ftuar skenaristin dhe regjizorin e njëkohësisht edhe producentin e filmit më të ri të televizionit shqiptar, zotin Eduard Makri, i cili ka realizuar tani së fundi filmin Në botën tjetër. Unë do dëshiroja që pikërisht duke qënë se ngjarjet kulturore janë të ralla në Shqipëri, ne ta përgëzojmë më së pari për realizimin e këtij filmi dhe njëkohësisht t'ju themi dhe mirë se ardhët në studion e Alba Televizionit. Faleminderit. Atëherë zoti Eduard, meqense pikërisht edhe si të thuash kinematografia shqiptare këto kohë të fundit po pson atë krizën e vet ose po përjeton një ankth ekzistencial të saj, unë do doja që ta fillonim pikërisht me faktin se çfarë ju shtyu pikërisht për të realizuar një film të tillë, të cilët ju e titulluat Në botën tjetër. Sigurisht, në moment e krizash ka një alarm të përgjithshëm. Me gjitha të gjinit e artit tuk zhduken ose rishfaqen, si tuash, nga krizat e tjera tjera. Ato, për mendimin tim, janë gjëra që kanë lindu për një kohë gjatë dhe do vazhdojnë për një kohë gjatë. Krizat e nga dalsojnë ose e shpejtojnë ecjen e tyre. Dhe kjo varet nga fati që kanë pas ato për të lindu në shoqëritë të caktuara. Filmin botën tjetër, titullin e vetë e fitoj pak vonë, si tuash. Ka lindur në fillim me titull të ndryshëm. Unë akoma isha i pa qartë, si tuash, se si do t'ishte titulli i filmit, sepse fryma që kishte vetë filmi këtu më bënte që të mos isha i kënaqur vazhdimisht. Dhe në një moment caktuar, pastaj ndriçimi erdhi vetvetiu, si tuash, dhe titulli zuri vendin e vet në botën tjetër. Në botën tjetër do të thotë jo në botën e përtejme, ose qoftë edhe në botën e përtejme, në qoftë se ajo është një botë e gjallë të cilën mund ta prekim, por do të thotë në ato botë që ne nuk i kuptojmë. Shpeshherë dhe bota jonë mund të jetë një botë tjetër për dikë që nuk e kupton. Dhe në tërësi është në ato botë që ne i gjykojmë ose gjykohen pa u njohur, duke kryer kështu, domthonë, akte kriminale ndaj tyre, sepse të gjykosh një gjë pa e njohur, do të thosh që a priori ta dënosh atë, se tu është, sepse gjithsesi gjykimi do të thotë dënim në një farë mënyrë. Prandaj titulli i filmit është Në botën tjetër. Po. Ndërkohë, të nderuar teleshikues, unë do doja që t'ju thoja edhe diçka tjetër. Duke qenë që filmi është një industri e tërë, pra ka një sër hallkash apo komponentësh, të cilët duan edhe njerëzit e tyre përkatës për ta realizuar pra këtë bashkëprodhim të këtij filmi. Unë do doja t'ju anoncoja pikërisht operatorin Gavrosh Haxhi Hyseni, zonjën Mimoza Musaraj, Spiro Kondurin, Flora Kazaferin, Shaban Ibrahimin, Tahir Boçovën dhe Bujar Gjashtën, të cilët të gjithë së bashku me skenaristin, ideatorin dhe regjizorin e këtij filmi kanë realizuar edhe këtë film të titulluar Në botën tjetër, i cili çuditërisht ka personazhe dyqen apo jo? Personazhe dykash. Ndoshta ndërkohë që ne flasim edhe regjia mund na anoncojë diçka nga fillimi i këtij filmi dhe ndërkohë ju vetë mund të na thoni se çfarë ju shtiu që të shkonit për të zgjedhur pikërisht personazhe nga bota e kafshëve, në kohë që pak a shumë protagonist në filmat e fundit janë njerëzit. Vepra artistike ka dy aspekte. Ka aspektet e përmbajtjes së saj, ka dhe aspektet e formës së saj. Janë dy gjëra që ndahen vetëm thjesht për efekt studimi, sepse realisht janë të pasgjithura, pasgjithshmërisht të lidhura midis tyre. Janë pasgjithshmërisht të lidhura midis tyre në momentin e lindjes, në momentin e veprës, si thua, gjatë kohës që vepra ecën, dhe në momentin, si thua, që vepra e ka kryer funksionin e vet. Kështu që nuk mund të them se unë më lindi ideja një herë në kokë dhe pastaj vendosa, si thua, që kjo ide të ishte transmetuar ose kjo histori të transmetohesh nëpërmjet gojës kafshëve. Kam përshtypjen që ato kanë lindur bashkë me njëra tjetrën, njëkohësisht me njëra tjetrën dhe fituan një lloj pavarësie brenda meje përpara se unë të isha koshient, si thua, që kjo pavarësi ekzistonte. Kjo ka të bëjë me humnerat e frikshme, mistike të laboratorit të krijuesit, të cilat asnjëherë nuk do të harrin të njihen plotësisht dhe të cilat është mirë që të mos njihen plotësisht. Sepse vërtet domethënë janë ideja lind në një atmosferë e cila domethënë është vërtet mistike këtu dhe edhe vetë krijuesi, si thua, nuk mund të thotë se pse kjo ide lindi në këtë formë dhe pse jo në një formë tjetër. Po. Ndërkohë që ju përdorni alegorinë për të tërhequr vëmendjen nga e vërteta, nga realia, nga ajo që jetojmë pothuajse përdit, a nuk e ka shqetësuar fakti që ndoshta njerëzit duke jetuar përdit këtë realitet të dhimbshëm, do të thoja unë, do të mund të mos ta prisnin mirë filmin ndërkohë që ju vini gishtin pikërisht mbi plagën që ju dhëm të gjithëve? Ka një problem kardinal sot,
i cili nuk është problemi sotëm, por është një problem historik që na vjen dhe nga e kaluara, i shoqërive të pashvilluara ose të pashvilluara mirë, siç është shoqëria shqiptare këtu, si dhe i shoqërive jashtëzakonisht të zhvilluara, siç është bota perëndimore me cilën ne jemi mësuar zakonisht të bëjmë referenca, si thua. Problemi është problemi kardinal i thënies së vërtetës ose jo. Voltaire thotë që përpara se të diskutojmë duhet bëjmë dakord për termat, dhe shpeshherë njerëzit thonë që unë them të vërtetën, po ndërkohë në kokë kanë diçka tjetër që është larg së vërtetës. Dhe ka lindur një opinion i cili nuk është i pabazë, por është i vërtetë, që shpesh e vërteta thuhet më lehtë nëpërmjet artit sesa në jetën e përditshme. Kemi artin për mos vdekur nga e vërteta, thot Nietzsche. Njëra nga këto ndofta është dhe kjo thënie këtu, po unë them domthonjë që shpeshherë njerëzit, duke qenë që e vërteta është një është si punë një të fshehte që duke qenë që nuk e thua shpesh gjatë ditës, ajo të mundon për ta thënë në një farë mënyrë. Po them për ata njerëz që vërtet duan ta thonë të vërtetën këtu. Dhe që e vërteta është një mundim për ta thënë, to sepse do kurajo, do të gjesh terrenin në cilën ta thuash, do që këtë të vërtetë që thua ti të ta besojnë të tjerët dhe do që kjo e vërtetë që thua ti të jetë dobishme në një mënyrë ose në tjetër për shoqërinë. Në këtë mes, edhe unë kisha një të vërtetë modeste për të thënë, sepse kemi ardhur në këtë botë edhe duam ta njohim vendin ku kemi rënë. Fillojmë e konstatojmë që nuk është aq i lumtur sa na kanë thënë kur kemi qenë të vegjël, po ka probleme të mëdha, këto probleme pastaj fillojnë dhe i prekim duke u bërë eksperjenca jon, e cila në të gjitha rastet ose në shumicën e rasteve vjen në formën e vuajtjes. E gjithsesi mundohemi të shpjegojmë diçka ose të themi diçka, domthonë kjo gjë është mirë, kjo gjë është keq, më shumë themi që kjo gjë është keq sesa themi kjo gjë është mirë. Në këtë sens, në tërësinë e këtyre gjërave dhe unë doja të thoshë një mesazh me historinë e filmit tim, që është një mesazh për të fuqishmit kryesisht, sepse kjo botë shkon mirë ose keq nga ata që janë të fuqishëm, sepse bota në parim është ndarë në dy grupe të mëdha, në ata që duan të udhëhiqen dhe në ata që udhëheqin. Dhe të gjitha këto gjëra që na vijnë nga ata që udhëheqin. Megjithatë duhet të bëj një parantezë që filmi tim nuk dua në asnjë mënyrë që të jepet asnjë lloj ngjyre politike, filmi është një vepër artistike dhe kryesisht shqetësimet që janë aty janë shqetësimet e sidoqoftë një mesazh të madh. Janë shqetësimet e një artisti. Duhet ta dëgjojnë pikërisht ata të fuqishmit. Fuqishmit të cilët mund të jenë politikanë ose jo, nuk është e thënë domethënë. Po, sidoqoftë unë do t'i lutesha regjisë në këtë moment që ne të ndjekim një pasazh nga filmi Në botën tjetër. Atëherë Eduard, ndoshta pak komente edhe për sekuencat filmike që ne po ndjekim. Sigurisht, ky film ka pasur një rrezik brenda vetes vet, të cilën unë e kam hasur gjatë gjithë rrugës, në momentin kur e shkruaj skenarin, në momentin kur po e xhiroja filmin, edhe në momentin përfundimtar kur po montoja dhe kur po bëja të gjitha aksesorët e tjerë post xhirim që quhen. Duke qenë që gjetja e subjektit ishte e tillë që si thua, të lejonte të fusje shumë gjëra brenda, unë vazhdimisht vuaja nga frika se mos subjekti bënte gjepa, si themin e krijuesit, dhe shkonte në drejtime që mua s'më interesonin. Dhe për vetë faktin që gjirimi i këtij dhe konceptimi i këtij skenari ishte pak i veçantë në krahasim me mënyrën që jemi mësuar ne të xhirojmë dhe të prodhojmë filmin. Po, faleminderit ndërkohë regjist. Ndërkohë zoti Eduard, përpara se ju të kaloni tek problemet se si e zgjidhet skenarin ose dhe formën tuaj artistike, meqense ne e përmendëm të vërtetën, unë do doja pikërisht të ndaleshim tek ky fakt. Pse zgjodhët këtë mënyrë për të thënë të vërtetën? Kjo fabul që ju vut në... Këtu të shifim në profesionalizmin, si të thuash, dhe në... është një problem i madh përmbajtja e filmit, po pastaj ndërkohë është një problem tjetër se si këtë përmbajtje ti harin ta shprehesh. Dhe në fund të fundit gjithë jeta e artistit nuk është gjë tjetër veçse një luftë jashtëzakonisht e ashpër dhe e egër kundër Mehmetçllëkut që është pjesë e përditshme e jona. Ne vazhdimisht dhe në të folën e përditshme dhe në këtë bisedë që po bëjmë së bashku, përpiqemi që t'i shprehim në maksimum ato që ndjejmë, po asnjëherë nuk harrim dot 100%, domethënë ne përjetojmë emocionalisht shumë, por jo aq shumë harrim të shprehim. Ky është problem kardinal i veprës artistike. Emocioni që është i grumbulluar në veprën artistike është aq i madh sa që artisti duhet të gjejë forma dhe ta shprehë, ta nxjerrë jashtë, në mënyrë që ky emocion të bëhet i kuptueshëm. Dhe emocioni është një term, por ndërkohë janë shumë aksesorë që e bëjnë këtë emocion të lexohet, të kapet dhe ndërkohë dhe të reagohet pastaj ndaj tij. Është një matematik jashtëzakonisht e vështirë që bëhet nga krijuesi i veprës në mënyrë që ajo të shkaktojë një reaksion zinxhir të vazhdueshëm, i cili më vonë pastaj domun e detyron spektatorin të pyesë, po pse unë u emocionova? Pse provova këtë?
Çfarë ndodhi gjatë veprës? Janë fatet e personazheve, janë një sër gjëra ashtu. Pikërisht tani tek këto personazhe tuaja që në fakt janë kafsh. Ju i vut qëllimisht këto personazhe kafsh, qëllimisht shkuat pastaj drejt fabulës, drejt lashtësisë së embrionit të gjenezës së fëmijërisë së njerëzimit, do të thoja. Shkuat për faktin se menduat që kështu të vërtetën shqiptarët, kombi yt, populli yt do ta merrte vesh më mirë, do të thënë është mënyra më e mirë që zgjodhët ju për t'ia thënë këtë të vërtetë, apo menduat që kjo ngjizi gjatë rrugës kështu thjesht si një kërkesë e brendshme e veprës suaj? Mendoj që fabula është një gjinish e vjetër. Ka lindur me kohë më parë, do të thënë që kur të lashtët njerëz ju tregonin historira fëmijëve të tyre në rast se zhvillimi i njerëzimit është zhvilluar kështu sepse pak prova ka që po, normalisht duhet këtë ecur në këtë. Është një gjini e konsoliduar përpara lindjes teknike dhe shkencore të kinemas, të kamerës, të mënyrës të treguarit nëpërmjet kuadrit etj. Kështu që në këtë sens unë nuk mendoj se ka ndonjë gjë të veçantë, si thua. Nuk jam unë i pari që tregoj histori me kafshët. Ajo që mua më intrigonte është fakti që doja që në këtë mënyrë dhe mendoj se në këtë mënyrë unë kam thënë më shumë gjëra në njësinë e kohës se sa po ta tregoja prallën time domethënë normalisht edhe me njerëz. Gjithsesi thash edhe një herë që nuk ishte shumë në dorën time për ta treguar këtë fabul në këtë mënyrë. Ajo lindi në këtë mënyrë dhe duhet të treguar në këtë mënyrë sepse vetë historia kur lindi në kokën time e kërkonte një lloj forme të tillë dhe një lloj, pra forma është e lidhur ngushtë me përmbajtjen, nuk është më në dorën e krijuesit, në rast se ai duhet të përdorë një gjuhë caktuar. Ajo gjuhë në një mënyrë i diktohet atij nga koshienca e vet. Pra, uni i artistit është i ndarë më dysh. Është uni që jeton jetën e përditshme me banalitetet, me të mirat, me të këqijat e kohës, është dhe uni artistik që është një botë tjetër, një botë krejtësisht tjetër, e cila vepron pak në mënyrë të pavarur nga krijuesi vet. Dhe është ai pastaj që vendos, është pjesa më e shëndoshë e njeriu, ndoshta është pjesa më intelektuale e njeriu, është pjesa më e mirë e tij, e cila vendos nëse ç'duhet të bëjë ai këtu. Po në fakt njerëzit kanë një lloj privje drejt së vërtetës, por sidoqoftë kanë edhe një lloj shmangje nga e vërteta, ndoshta sepse e vërteta e përditshme i mbyt. Ndoshta këtu të ka ndihmuar arti yt për të ngritur mbi të gjitha dhimbjet ekzistenciale që trajtohen në filmin tuaj. Sigurisht, në rast se flasim që arti e shpreh të vërtetën shumë mirë se sa jeta e përditshme, edhe unë mund të konsiderohem një viktimë jetës përditshme. Mund të na anoncoj sërish materiale nga ky film. Në këtë mes të thash, në rast se njeriu pranon të thotë të vërtetën nga eksperjenca njerëzore, konstatojmë se thënia e të vërtetës të plot, pa ekuivoke, pa kompromise i sill dëm atij që e thot. Në këtë mënyrë njeriu si një qenie normale fillon dhe reagon ndaj dëmit që i vjen, fillon dhe bëhet pak njëri kompromisit, pak duhet guximi i madh, domethënë për ta thënë të vërtetën një herë mirë. Megjithatë unë jam i kënaqur që njerëzit me sa kam thithur përshtypjet e kanë lexuar atë të vërtetë, kanë kuptuar dhe janë kënaqur që kjo e vërtetë është thënë. Në këtë mes atëherë edhe unë rezervoj të drejtën të jem i kënaqur që pata kurajon ta them të vërtetën ashtu siç është. Atëherë edhe një pyetje tjetër që ka të bëjë me angthin ekzistencial që në fund të fundit është në thelb, në epiqendër të gjithë filmit tuaj. Duke menduar që në fakt ju këtë angth e trajtoni në gjithë rrjedhën e personazheve tuaja, kudo ku ata shkojnë, a mendoni se ata janë të pafuqishëm ndaj fatit? Pra, këto personazhe që ju i keni ngjitur me aq kujdes në veprën tuaj. Pafuqishëm ndaj fatit jemi gjithë neve këtu. Sepse nga vetë mënyra se si rritemi ne, në tërësi, pa gjykuar mbi mënyrat që na rrisin dhe na bëjnë të mëdhenj, ne harrim shumë shpejt të kuptojmë se cila është e vërteta. Dhe po aq shpejt me dhimbje harrim të kuptojmë që kjo e vërtetë është e paralizueshme në jetën praktike konkrete. Fillojmë të pyesim veten vazhdimisht, pse, çfarë ndodh, kush gabimi, kush e ka bërë gabimin, pse bëhet gabimi, pse nuk jemi të lumtur, pse ose të kënaqur të paktën, sepse lumturia është gjë shumë e rrallë për të thënë që mund ta kesh gjithkohon. Dhe harim të kuptojmë në jetë që ndërkohë që e vërteta kuptohet dhe rrugët për të realizimin e saj në praktik dihen, praktika na tregon që sa më mirë që të dihen këto gjëra, aq më pak ekzistojnë në realitet. Po në fakt në filmin tuaj dukesh sikur personazh nuk janë vetëm ato që janë, po duket sikur jemi pothuajse të gjithë ne, është gjithë shoqëria njerëzore e dhënë përmes gojës së kafshëve. Dhe në fakt këto personazhe a mund të titullosh ose ti emërtosh ndryshe si fajtor të pafaj? Dhe kush është fajtori në të mes? Sigurisht
nuk ka të pafajshëm 100% dhe nuk ka fajtor 100%, ashtu siç nuk ka njerëz të mirë 100% dhe nuk ka njerëz të këqij 100%. Çdo gjë varet nga përqindja, nga sasia e përqindjes që zotron në jetën tonë, të të mirës dhe të skeqes, të fajit dhe të jo fajit. Gjithsesi ne jemi pjesëtar të një skene të madhe që quhet botë, në të cilën herë jemi personazhe kryesore, herë jemi figurant, herë do jemi në heshtje, nuk do të di njerëj nëse ekzistojmë ne ose jo. Drama shkruhet në vende të ndryshme këtu dhe ne shpesh na takon të jemi aktor pa ditur se çfarë pjesë do luajmë. Pra, është jeta jone e cila. Po, mendoni që ky fat është i përcaktuar ashtu siç fati i një personazhi tuaj që mbetet në mesin e rrugës dhe i di që nuk ka kushkon tjetër dhe është një makinë. Mendoj që nuk është detyra e artistit në tërësi që të thotë ose të japi receta dhe të thotë që shiko, kjo gjë është e gabuar sepse ndodhi kështu, por do të ishte më mirë që të ndodhte kështu. Moralin në nxjerr gjithë secili vetë. Detyra ime është të tregoj historinë, ta tregoj me sinqeritet, të them të vërtetën në këtë histori dhe ta tregoj mirë historinë nga ana profesionale. Çdo gjë tjetër pastaj mbetet në shpirtin e gjithë secilit që e lexon. Emrusi i përbashkët është që mesazhi që vjen nga filmi është një mesazh dramatik dhe kjo nuk duhet marrë si një shenjë pesimizmi e autorit, por duhet marrë si një shqetësim i autorit për t'u thënë njerëzve, "Oh, ku vemi?" Duhet të shikojmë sa gjëra. Artisti është një lloj mjeku që jep alarmin për një sëmundje të caktuar. Dhe pastaj i takon dikujt tjetër që këtë sëmundje ta marrë seriozisht ose jo. Sidoqoftë, njëri personazh i veprës suaj, i filmit tuaj në botën tjetër, i emërtuar kështu, pati një fund tragjik, si të thuash. Atëherë, pse e vrap personazhin tuaj? Personazhin tim nuk e vrapa unë, e vrau jeta. Unë do të thoshja një pa bërë asnjë lloj krahasimi në mënyrë të drejtë për drejtë me autorin të cilin do ta përmend, po përmend një shprehje të Tolstojit që i bën të njëjtën pyetje kur i thanë që pse e vrat Ana Kareninën, dhe ai tha që unë doja shumë që ajo të jetonte, nuk e vrava unë. Ishte shoqëria ajo që e vrau, ishte. Pra fati nuk mund të tregojmë aq të verbër saqë t'ju japim një fund të lumtur personazheve tan kur jeta nuk e jep një fund të tillë këtu për shumë nga qenjet e gjalla që rrin mbi tokë dhe jetojnë këtu. Aq më tepër në shoqërinë tonë ose në shoqërinë e vendeve të ngjashme ku ka luftra, ku ka uri, ku ka fatkeqësira. Nuk është jeta e lumtur për pjesën më të madhe të popullatës. Atëherë do ishte një verbëri e madhe në thënien e të vërtetës që përmendëm pak më parë. I qoftë nga ana sociale, qoftë nga ana artistike që ti të konstatosh një të vërtetë tjetër në jetë dhe në art, të thuash një të vërtetë tjetër. Atëherë do të ishte një art i dyshimt ky, dhe unë personalisht nuk dua që të bëj një vepër dyshimt në përsa i përket të vërtetës. Atëherë meqense unë jam e dyta që ju intervistoj pasi një intervistë ju e keni dhënë tek një gazetë, aty keni pohuar se keni bërë një, keni xhiruar një film pa një skenar të saktë tekniko-regjizorial. Në fakt, unë doja të diam, është kjo eksperiencë e re për ju, dhe me thënë është një teknikë që ju e keni ndjekur si pasoje hapave të tjerë që janë hedhur për para jush, apo ju doli këshu në mënyrë të rastësishme, në punësi, për si të thuash? Një farë mënyrë kjo teknikë ishte e detyrushme, por artisti dytë jeti pregatitur që gjitha ato disfavore që i ndodhin në realitet të ketë aftësinë dhe kurajon që t'i kthejë në favore të vetat. Duke e ditur që filmi do të xhirohej në këtë mënyrë sepse ne kishim të bënim me kafshë dhe unë kisha në kokë vetëm historinë, kështu që ne nuk dinim se çfarë do bënin kafshët gjatë kohës së xhirimit, pavarësisht se masat i kishim marrë dhe ishte punuar. Para mendosh pikërisht vetëm absolutë. Është një botë tjetër, jo dhe sa do të stërvitur që të jenë. Sa do të stërvitur që të jenë, gjithsesi dhe ata kanë botën e tyre, të cilat për fakt fatkeq shpesh ne nuk e marrim seriozisht. Kështu që u nisëm me dinim ku shkonim për xhirim, dinim episodin që do xhironim. Por nuk dinim se si të shkonte episodi kur niseshim me Haxhi Hysenin me operatorin në xhirim. Megjithatë, domethënë ne kishim të qartë fare mirë në kokë se çfarë do të bënim. Nuk dinim se çfarë do të mirnim, cili ishte rezultati që do të mirnim gjatë xhirimit. Megjithatë, duke pasur të qartë në kokë, domethënë ne nuk kishim një skenar të shkruar që thoshim plani përgjithshëm, 2 metra, po them ose 10 sekonda. Po esnim me intuit. Ajo që na u thikte ishte fryma e filmit, të cilin e kishim të dy në kokë sepse kishim bashkëbiseduar gjatë, domethënë dhe të dy e dinim se çfarë kërkonim. Me këtë frym improvizuese, e cila nuk është e re, nuk është se e përdorim ne për herë të parë, ne ecëm dhe rezultati ishte të paktën sipas përshtypjes të tjerëve i mirë. Ka disa lloje mënyrash në të cilat bëhet filmi. Këto mënyra nuk janë mënyra që diktohen thjesht nga fryma artistike. Një pjesë e mirë e këtyre gjërave diktohen sepse filmi është industri dhe kjo industri kërkon para. Pra kërkon precizion në mënyrë që çdo gjatësi, domethënë të harxhojë paratë saktuara. Duke qenë që ne filmin, se thua se kishim të sigurt që do ta bënim me shumë jashtëzakonisht pak para,
Atare e dinim që do esnim me këtë frymë në mënyrë që të arrinim ta çonim filmin deri në fundin. Dhe kjo mënyrë improvisimi them që e dha atë lirshmërinë, atë fleksibilitetin e vet, duke ruajtur një atmosferë të përgjithshme të historisë dhe të personazheve, të karaktereve. Ndërkohë do t'i lutesha regjisë edhe një herë ta anoncoj disa sekuenca nga filmi dhe së bashku të kalojmë ke një plan tjetër pikërisht tek ajo që ju sapo ma përmendët mbi vështirësitë e realizimit të një filmi të tillë, i cili në fund të fundit ka personazhe të paparashikueshëm në lëvizjet e tyre. Atëherë ndoshta një episod fare i vogël mundet. Po ka, domethënë gjatë xhirimit ka ndodhur disa gjëra këtu. Një pjesë e gjërave ishin shqetësuese, ne kishim një frikë të madhe sepse duke qenë që të dy qenë të cirkut ishin një qenë që ishin rritur në ambiente të sigurta dhe nuk kishin dalë shumë në rrugë, nuk njihshin trafikun, nuk njihshin rreziqet që ka rruga ndërsi sepse ishin qenë të mirë mbarur. Ne kishim një frikë shumë të madhe se mos na pësonin në një gjë qenë sepse vazhdimisht ata arrinin të zgjidhur dhe duhet bënin veprime të pavarura. Ky ishte një stres i madh gjatë xhirimit, jo vetëm i imi, por edhe i Tahir Baçovës, i cili ishte instruktori kryesor i kafshëve dhe këtë frikë, një mjeshtër. Dhe këtë frikë ai na i induktoi ne në një farë mënyrë sepse vërtet arritëm të bëheshim koshient që mund të ndodhte ndonjë aksident. Aq më tepër që në këtë botë aksidentohen njerëzit. Fare kollaj, nuk do të pyeste njëri. Nuk do të pyeste njëri për 200 që po të shikonin të lirë, as nuk do ta dinin, ai ishin qenë cirku apo ishin qenë rrugë realisht. Një rrezik tjetër që ishte prezent gjatë xhirimit, ishte edhe fakti që duhet xhiruar, por ndërkohë ambienti ku xhirohesh nuk duhet ishte koshient për të xhirim në mënyrë që të ruheshin parametrat artistik të dekorit të filmit, si thua, i cili ishte qyteti i Tiranës. Edhe kjo ishte një vështirësi tjetër këtu sepse në fakt ne xhironi me një lloj kamere të fshehtë, por ndërkohë duhet që të kuadrit ishte i saktë, ana artistike, ndriçimi etj. Janë, megjithatë unë them që është mirë që të mos flitesh shumë për vështirësitë e një filmi, se do të trishtoheshim vërtet domethënë. Po kalojmë te një veçantësi tjetër e filmit tuaj ku në intervistën që ju keni anoncuar më parë, unë të doja të dija mendimin tuaj edhe për diçka tjetër në fakt. Ju thatë në këtë intervistë që nuk kemi pasur një lloj ndriçimi, si të thuash, por ka qenë një ndriçim natyral. A ishte kjo në fakt një komponent i domosdoshëm për të realizuar një film cilësisht të mirë apo ishte thjesht ambienti ajo që jo, mendoj që elektronika ka disa favore në ndjeshmërinë etj etj etj. Plus pastaj duke ecur në të gjitha përvojat e mëparshme kinematografike, jo shqiptare, por botërore këtu, të kristalizohet një thënie që drita e Perëndis është drita më e bukur. Muzgu na pëlqen të gjithëve, lindja e diellit na pëlqen të gjithëve sepse është një dekor natyral me të cilin jemi ushqyer që të vegjël. Dhe meqense edhe personazhet tuaja ishin absolute, ata ishin shumë pranë natyrës dhe realisht pra, është një zgjidhje normale që ka ardhur. Në rast se drita do të duheshin në film, ato do të gjendeshin dhe do të xhirohesh me drita. Në mënyrë absolute. Por mendoj që ishte një film, domethënë që e pranonte një zgjidhje të kësaj natyre grafike këtu të ngjyrës së tjera. Po diçka tjetër edhe performën filmike që ju zgjodhët. U sugjeroi këtë ide apo erdhi kështu në mënyrë sigurisht një eksperimentale nga ana juaj. Në rast se një unë jam i mendimit që për të bërë një film të mirë duhet një subjekt i mirë, duhet ca situata të mira, duhet ca personazhe të mirë. Edhe sigurisht duhet një mendje shëndoshë, domethënë që të gjitha këto komponenti harmonizojë mirë në mënyrë që të pastaj veprën, nëse është e mirë ose jo, gjykojnë të tjerët. Ti ke në dorë sa ta bësh dhe ta lëshosh nga dora, pastaj ajo i takon tjetër kujt. Në këtë mes, gjithë trajtimi në tërësi i veprës dhe i anës figurative të veprës është merit e operatorit të filmit, sepse është një shprehje që përdoret në te kineastët që thuhet që regjizori shkruan me kamerën e operatorit, pra kamera është një laps në dorën e regjizorit, dhe në rast se ai laps nuk është i prehur mirë, nuk ka majën e mirë, nuk ka një bojë të një cilëtiti të mirë, atëherë ajo që do shkruash ti do dalë esbet me gabime. Në këtë mes është një merit e padiskutueshme operatorit që kapi gjitha idet e mia këtu dhe Gavrosh Agjysteni, pra i cili ka qenë operatori i këtij filmi. Sidoqoftë është edhe merit e të dyve bashkë që keni arritur të kuptoheni dhe të bashkëpunoni për të dhënë një film. Ka qenë një ëndër e ona që në kinostudio në vjetër kur kemi qenë për të bashkëpunuar, po asnjëherë nuk kemi arritur sepse herë ai zihesh me një film, herë unë zihesha me një film tjetër këtu dhe erdhi puna që në këtë ëndër si thua është ne e bëmë realitet në televizion duke bërë një film elektronik. Po. Ndërkohë ju po i ndiqni pak a shumë të gjitha ngjarjet kulturore në Shqipëri, qoftë edhe pse janë të ralla dhe si të thuash edhe me shumë probleme, debatesh apo diskutimesh nga intelektualet shqiptar. Unë do doja opinionin tua, jo thjesht më si regjizori filmave, por
diçka edhe më gjërë si një intelektual i cili aspiron edhe ju për sa më shumë kulturë dhe sa më shumë dije për ecurinë e mëtejshme të këtij populli drejt zhvillimit. Në fakt, cili do të ishte opinioni juaj mbi politikën kulturore që ndjek Ministria e Kulturës, mbi institucionin i cili ka prodhuar dikur filma dhe ku ju keni punuar për vite të tërë? Sigurisht, du të them si parantezë që nuk është detyra ime dhe nuk jam unë personi adapt që duhet të jap klauzona. Është një opinion i cili mbetet sidoqoftë individual. Ajo që mund të them a prima vista, ose si thua, në shkrimi parë është kjo që kinematografia nuk vdes në asnjë vend të botës sepse thon tre veta që do vdesë kinematografia etj. Etj. Kinematografia do vazhdojë edhe në Shqipëri. Politikat kulturore që zbatohen mbi të do ta lehtësojnë ecjen e saj përpara dhe përshtatjen e saj me kushtet e reja në të cilat ka ardhur ose do ta ngadalësojnë. Si shembull për këtë po marr filmin po prap në botën tjetër. Un mund të kisha dëshirë që ky film të ishte me shpenzime të mëdha, me përmasa të mëdha, ndoshta do kishte një formë tjetër, por i gjendur në një krizë të tillë të kinematografisë, ku para nuk kishte, ku gjendja për të xhiruar një film ishte jashtëzakonisht e vështirë etj etj etj, atëherë ishi përpara dy problemeve. Ose duhet gjendur një rrugë e mesme në mënyrë që kjo ide të thuhesh po aq mirë nga ana artistike me më pak shpenzime, duke bërë një film të vogël dhe iden, si thua, që ka një fuqi ta thosha, ose të mos ta xhiroja filmin. Unë preferova rrugën e dytë. Preferova të punoja duke disfavoret, siç përmenda më lart, ti ktheja në favorin tim dhe shpesh kjo të bie ca gjëra që ti ka pritur mendja se mund të dalin aq për mirë. Në këtë mes, në radhë parë duhet të ndërgjegjësohet shteti për të krijuar politika të tilla për kinematografin. Nuk mund të them se cilat mund të jenë këto politika, sepse është detyrë e shtetit të bëjë këto politika, të cilat janë favorizuese për krijuesit e rinj në radhë parë, sepse është një gjë evidente, duam ose s'duam ta themi ne. Në rast se krijuesve të rinj nuk ju krijohen kushte që të konkurrojnë me normalitet me krijuesit të një brezi etj etj etj, ata do të ikin nga Shqipëria. Është një gjë që ne duhet ta pranojmë, me dhimbje ose pa dhimbje, ne duhet ta pranojmë. Dhe kjo ikje e trurit është thënë dhe thuhet vazhdimisht, do të ngadalësojë ecjen përpara jo vetëm të kinematografisë, por të shoqërisë në tërësi, të shoqërisë shqiptare në tërësi. Do të ngadalësojnë sepse ikën intelektuali, nuk ikën njerëz të zakonshëm. Në këtë mes e njëjta gjë duhet ndodhi me kinematografinë. Shteti jo vetëm duhet të konceptojë politika kulturore, por duhet të këshillohet me artistët, me ata artistë që mendon se janë të mirë, për të bërë politika të tilla që të jenë fryt dhënëse. Diskutimet nuk duhet të jenë debate të tipit të pafund dhe të pa dobishme, por duhet të jenë debate konstruktive. Duhet të mblidhen njerëzit e shtetit me njerëzit e kulturës, të ulen në një tavolinë, të mësojnë të bisedojnë, të dëgjojnë njëri tjetrin dhe të marrin të nxjerrin konkluzionin për një zgjidhje që është e mirë për kinematografinë shqiptare në këto kushte që është Shqipëria sot. Nuk mendoj se do të ishte shoqëria shqiptare ose kinematografia shqiptare jashtë krizës në rast se do bënte 10 filma dhe do gjendeshin parat për të bërë 10 filma. Dhe po të gjendeshin, po u them sot, dhe po të gjendeshin parat dhe të bëshin 10 filma artistik, ne prapë do konstatonim që ka krizë në kinematografi. Atëherë nuk është faji vetëm i shtetit. Pra është një faj kompleks i artistëve dhe i shtetit në tërësi. Është një mentaliteti të ngritur në një mekanizmi që nuk funksionon mirë, që shpesh dhe krijues që nuk janë shumë profesionale harrin të bëjnë filma dhe të gjejnë paratë. Pra është një komplekse. Për të cilën duhen diskutime të gjata dhe zgjidhje të menduara dhe të sakta. Atëherë po kthehemi edhe një herë te filmi juaj në botën tjetër, për t'ju pyetur më saktësisht edhe mbi sponsorizimet ose si do thuash mbi ata që mundësuan realizimin e filmit tuaj. Me bindje mund të them që ky film është filmi më i lirë në botë. Këtë mund të them me saktësi. Ishte televizioni shqiptar i cili u bë shkas që unë të filloja të mendoja seriozisht për ta realizuar filmin. Basi me dashamirësi më than, Makri, pajisjet që të duhen për filmin i ke këtu, njerëzit i ke këtu. Duhet të mendosh për të gjetur diçka sepse gjithsesi filmi nuk ka të bëjë vetëm me një pjesë. Dhe ky ishte kontributi kryesor që mua më bëri të mendoj seriozisht për ta xhiruar filmin sepse kisha pjesën themelore. Ndërkohë, Fondacioni Soros u tregua shumë dashamirës dhe dha një grant mjaft të vogël, por tepër të dobishëm, sepse mbi bazën e atij granti filloi puna konkrete për të realizuar filmin. Dhe ndërkohë ishin dashamirës që me shumë modeste pastaj shoqata jo qeveritare Tolban, Gjirokastër dhe Insigu që bën të mundur mbarimin e filmit. Stresi im i madh gjatë filmit ka qenë sepse unë e filloja një gjë dhe nuk dija a do më dilin parat për ta mbaruar. Dhe fakti që unë kam bërë pothuajse të gjitha llojet e gjërave në film ishte thjesht për të kursyer buxhetin ose për të kursyer ato para të domosdoshme që unë nuk kisha në gjendje të gjeja. Megjithatë, tash në fund të këtij kalvari, domethënë them që është bërë shumë mirë që u bë një sakrificë e tillë sepse u bë vepra. Gjithsesi ajo është që mbetet, gjithë këto tjera të harrohen pastaj. Po.
Sidoqoftë, do doja të kalonim edhe ke një aspekt tjetër që ka po të bëj me filmin tuaj. Sipas jush, është ky komunikimi i vetëm që ju vendosni me botën ku jetoni, me shoqërinë ku jetoni dhe me popullin tuaj? Mendoj që pjesë të caktuara të shoqërisë kanë detyrë të caktuara ndaj po të njëjtës shoqërie. Në radhë parë, shtrohet një pyetje kardinale që ka të bëjë me artin dhe kulturën, e cila ka filluar sot të shtrohet me seriozitet. A janë arti dhe kultura mjete themelore që mund të shërbejnë si shtylla morale për edukimin e brezit të ri, duken pak si termat vjetruara, po kjo është një pyetje kardinale që shtrohet nga vendet dhe më të përparuara se sa ne, që janë në fazën e një zhvillimi perëndimor. Mendimi i përgjithshëm i intelektualëve është që arti akoma dhe kultura mund të ndikojnë fuqishëm në shpirtin e brezit të ri për të rritur ata një frym, si thua, morale, me një bazë morale e cila i bën optimist ata për të jetuar dhe i bën ata optimist për të menduar që ja vlen të jetosh në këtë botë pavarësisht vuajtjeve që ka. Dhe për të ndërtuar në kokën e tyre që përcjell njëkohësisht edhe filmi juaj. Sigurisht, një sistem të shëndosh që kjo botë megjithëse është e mundimshme, ja vlen të jetohet sepse ka dhe gjëra të bukura në këtë botë dhe gjithsesi e bëjmë ne botën pastaj të mirë ose të keqe. Në këtë mes, mendoj që ky mesazh është tepër i rëndësishëm. Dhe në thelbin e vet, arti dhe kultura duhet të thonë të vërtetën. Mesazhi jon, detyra jon si artist është të themi të vërtetën nëpërmjet artit. Në këtë sens, ja vlen dhe është detyra jona të bëjmë vepra të mira artistike, sepse jemi ose si jemi ne koshient, ne ndikojmë për mirë ose për keq në rritjen e një brezi i cili ka syt nga ne. Në po këtë gjë ne bëjmë dëm kur prodhojmë vepra komerciale dhe kur shkatrojmë shijet e njerëzve dhe kur ndërtojmë një shije të keqe në një pjesë të madhe të popullatës me vepra komerciale dhe të dobta. Dhe ata e pranojnë këtë si një shije të mirëqen dhe një vepër që është e mirë pastaj nuk e pranojnë më. Po, ndërkohë Makri, do doja t'ju shkëpusja vëmendjen ke një fakt tjetër, që me qënë se filmat prodhohen, po prodhohen pak, si thua dhe janë me të vërtetë evenimente të rralla, dalje një filmi dhe është për të përshëndetur, çdo lloj filmi i prodhuar. A ju shqetëson fakti që ky film shikohet pak, sepse në Shqipëri mungojnë edhe kinemat ose mungojnë edhe elementet të tjerë që do të ndihmonin për që ky film të shkojë tek publiku për të cilën është destinuar në fund të fundit? Sigurisht që më shqetëson, jo pak, po shumë kjo gjë. Kjo gjë më ka shqetësuar që në fillim, kur mendoja të xhiroj filmin me 35 mm apo të xhiroj filmin me beta me elektronik. Sigurisht dihesh që të xhirosh me 35 mm ishte pamundur dhe kjo mundsi ra. Atëherë unë që në fillim isha koshient që filmin do të shifesh në televizion, nëpërmjet televizionit. Por ndërkohë mund të ndihmoj akoma edhe me disa plane. Do shifesh në televizionet shtetërore ose private dhe për krijuesin është një disfavor kur vepra e tij shifet në televizion. Për faktin që kur ajo është e konceptuar në mënyrë të tillë, e ngjeshur në montazh të sakt, pas varitje në histori, atëre kur dikush e shikon filmin duke ndetur në shtëpi, ikin dritat, vinë dritat, lahen enët, pra nuk ka një vëmendje aq të madhe, ndërsa në kinema është tjetër gjë. Ti shkon, je i ankthshëm për të shkuar në një sallë kinemaje për të futur brenda, ku do fiken dritat dhe ti ikën nga kjo bota jon në një botë tjetër, pra vim te titullim, pra shkon në një botë tjetër dhe te kjo botë ti si thua, o e gjen realitetin atje ose gjen etj. Në këtë sens domethënë është një prekupim i madh. Fakti, dhe unë prandaj jam i kënaqur që vepra ime të paktën u transmetohet nga televizioni shqiptar, do transmetohet nga juve. Pra, është ajo dritarja e vogël që e kemi të gjithë në shtëpi, që mendoj që ajo do të mund të arrijë të krijojë një kontakt të veprës time me konsumatorin. Atëherë pyetja e fundit për ju është pikërisht edhe opinioni që ju kanë transmetuar të tjerët përmes vëzhgimit gjatë dy herëve që është transmetuar filmi juaj, qoftë në premierë, qoftë nga televizioni shqiptar. Edhe këtu duhet të themi një të vërtetë, që përgjithsisht krijuesit janë të prirur të dëgjojnë fjalët e mira. Edhe jo fjalët e këqija, domethënë, dhe fjalët e këqija ju nuk ju vjen mirë kur i dëgjojnë, domethënë. Megjithatë unë kam kaluar këtë fazë, domethënë, dhe po i dëgjoj të gjitha llojet e opinioneve me vëmendje. Ajo që është pozitive është tërësia e opinioneve dhe kryesisht e profesionistëve është jo pozitive, por shumë pozitive dhe kjo mua më kënaq. Duke qenë që ky film është edhe çiksi i veçantë, si të thuash, është hera e parë që eksperimentoj me një. Kjo mendoj që e justifikon mundimin që kam hequr unë për filmin, sepse duke marrë një satisfaksion moral, sidomos nga profesionistët, atëherë ti e ndjen që ke pas të drejtë, që kur kjo ka qenë ide në kokën tënde dhe nuk ekzistonte në asnjë vend,
dhe ti ndjen kënaqësinë aty prindit që ka rritur një fëmijë që është pak kokfort, po është i mirë në vetvete dhe ashtu siç sillen me të, ashtu sillet ai me të tjerët. Kështu që dhe për veprën time do thoshe që për ata që sillen mirë me veprën, edhe vepra sillet mirë me ata. Ndërsa për ata që nuk sillen mirë me veprën pa të drejtë, vepra është kokfort dhe vazhdon rrugën e vet, thash është e pavarur nga Kriusi. Atëherë unë të falenderoj për bisedën në studio dhe do t'ju lutesh atë teleshikuesve që të na ndjekin pikërisht edhe filmin në botën tjetër pikërisht mbas këtyre minutave. Faleminderit që erdhët në studio. Faleminderit dhe për ju filmi në botën tjetër.